Ky është jogu i Shqipërisë dhe nëse ke parë ndonjëherë video për këtë vend, ka shumë mundësi të kesh parë këto pamje. Det turkez, ishuj të vegjël, histori mira vjeçare. Gjithçka duket perfekte, por a është vërtet kështu kur vjen këtu? Jemi në Sarandë, në një nga qytetet më të vizituara në Shqipëri, ndoshta edhe më i njohur për turistët. Që në momentin që zbret këtu, e kupton pse. Qyteti është i hapur drejt detit, plot me njerëz, plot me energji dhe ka atë ndjesinë tipike të verës që nuk të lodh. Por në të njëjtën kohë është shumë i mbushur, shumë i shpejt dhe ndonjëherë duket më shumë si një destinacion turistik sesa një vend për ta shijuar me qetësi. Dhe pikërisht për këtë arsye, nëse do ta kuptosh vërtet këtë zonë, duhet të dalësh pak më jashtë Sarandës, sepse vetëm disa minuta larg gjërat ndryshojnë komplet. Rreth 30 minuta larg nga Saranda ndodhet Syri i Kaltër, një nga vendet më të veçanta natyrore në Shqipëri. E ke parë në foto, në video, por kur vjen këtu live, është ndryshe. Ngjyra është shumë më e thellë, shumë më intensive. Në disa momente duket sikur nuk është reale. Është një burim natyror shumë i thellë dhe deri më sot askush nuk e di saktësisht se sa thellë shkon. Uji është rreth 10 gradë gjatë gjithë vitit, prandaj është gjithmonë i ftohtë pavarësisht temperaturës jashtë. Dhe megjithatë, njerëzit nuk ndalojnë sa ardhuri këtu, sepse është një nga ato vende që nuk vjen vetëm për ta parë, por edhe për ta përjetuar. Por nëse Syri i Kaltër është për qetësi dhe natyrë, atëherë vendi tjetër është komplet e kundërta. Ksamili, vendi që ke parë kudo, postime në Reels, TikTok dhe arsyeja është e qartë. Uji është shumë i pastër, shumë i cekët dhe ngjyra turkeze e bën të duket si një destinacion tropikal. Përshëndetje nga Ksamili. Kemi ardhur sot në një qytet që ndodhet më në jug të Shqipërisë. Dhe do t'ju tregojmë sot për një nga plazhet më të bukura dhe më të kërkuara të turistave që vjen në Shqipëri. Jemi në mars të 2026-s, nuk ka turistë, nuk ka filluar akoma sezoni, është hapja akoma, po bëhen rregullimet dhe është fiks në periudha ku ti mund ta shijosh më shumë këtë vend.
Dhe pikërisht kur mendon që kjo zonë është vetëm plazh, vjen një tjetër surprizë. Vetëm pak minuta larg nga Ksamili ndodhet Butrinti, një nga vendet më të rëndësishme historike në Shqipëri. Një qytet me mbi 2500 vite histori që ka kaluar nëpër shumë qytetërime dhe sot është pjesë e UNESCO. Një ndalesë që duhet ta bënim me patjetër është edhe parku I Butrintit, I cili është një qytet mbi 2500 vjeçar dhe është një ndër 3 qytetet në Shqipëri mbrojtur nga UNESCO. Bileta kushton 10.000 lekë të vjetra për një person dhe është një ndër vendet që ja vlen dhe duhet ta vizitoni me patjetër nëse keni në plan që të vizitoni Sarandën këtë vit. Por, ajo që bën interesant nuk është vetëm historia, është edhe kontrasti. Nga njëra anë ke rrënohet antike, nga ana tjetër natyrën që e rrethon.
dhe kjo krijon një ndjesi shumë ndryshe nga çdo vend tjetër në këtë zonë. Është një vend që nuk të bën të nxitohesh, por të ndalesh pak, dhe ndoshta kjo është ajo që nuk e pret kur vjen në jug të Shqipërisë. Dhe pas gjithë këtij rrugëtimi, ka një gjë që i lidh të gjitha. Ndër arsyet pse njerëzit vizitojnë Sarandën është edhe ushqimi i detit, i cili është mjaft i njohur dhe mjaft i shijshëm. Sot kam ardhur te The Muscle House, i cili ndodhet mes Sarandës dhe Ksamilit, për të provuar ushqimet e detit që ofrojnë, sidomos midhjet, i cila është një specialitet që këta ofrojnë.
Në jug të Shqipërisë, gjithçka është shumë e thjeshtë, por shumë autentike. Produktet janë të freskëta direkt nga deti dhe shijet janë shumë të pastra. Midhje, peshk, gatime tradicionale, gjëra që nuk ka nevojë për shumë show për të qenë të mira. Dhe kjo është ajo që e bën eksperiencën më të plotë. Pra, a është Saranda dhe gjithë kjo zonë ka që bukur sa duket? Po, por jo sepse është perfekte, por sepse ka kontrast. Nga zhurma në qetësi, nga natyra në histori, nga hype në realitet. Dhe ndoshta është pikërisht kjo ajo që bën kaq interesante. Shihemi në destinacionin tjetër.